propozimin për të zgjidhur çështjen e Kosovës dhe për të normalizuar pra për pas normalizimit të Serbisë të Kosovës. Pyetja ime është se sa urgjente është një marrëveshje sipas këndvështrimit tuaj midis Kosovës dhe Serbisë dhe kur prisni që kjo të ndodhë dhe ende kemi kohë edhe për një pyetje të shkurtër që është për të tre ju. Es ist richtig, dass wir die bilateralen Konflikte zwischen den gjatë forumit të shoqërisë civile. U përmend dëshira për të pasur një fat për zgjerimin, sa realiste sa e dëshirueshme është një gjë e tillë. Faleminderit shumë për pyetjen. Faleminderit shumë për pyetjen. Është e vërtetë. Konfliktet dy palëshe që pa dyshim ekzistojnë midis vendeve antare të Ballkanit Perëndimor duhen zgjidhur, duhet të i kalohen, kështu që është një gjë e mirë që të jemi në gjendje ta bëjmë këtë gjë. Kemi bërë progres të konsiderueshëm, sidomos kur vjen fjala për diskutimin me Bullgarisë dhe Maqedonisë së Veriut. Pra, është folur për një takim tashmë të suksesshëm. Proceset kanë nisur tashmë me Shqipërinë dhe Maqedoninë e Veriut, të cilat shohin përpara për antarësimin në BE, ndërkohë që sa i takon Serbisë dhe Kosovës, edhe kjo edhe për ta vlen në një tajgjë duhet arritur një marrëveshje. Ne dhe qeveria franceze dhe Komisioni Europian po bëjmë të pamundurën që ta realizojmë një gjë të tillë. Jemi përfshirë në mënyrë shumë aktive në bisedime me të dyja palët dhe shpresojmë që shumë shpejt do të vijmë në një proces ku të dyja qeveritë do të ecim përpara dhe ku të arrihet një mirëkuptim. Kjo është diçka për cilën duhet kemi durime, po kështu ne duhet që të bëjmë shumë përpjekje për këtë dhe shpresojmë që shumë shpejt do të shohim rezultat pozitiv. Lidhur me zgjerimin, mendoj që gjëja më e mirë do të ishte që presidenti i komisionit fliste për këtë, ndoshta sa më shpejt jetë mundur. Në fund fundit, kriteret e Selanikut ishin shumë më parë. Pra, duhet të kemi një proces natyrisht që të jetë më i shpejtë në antarësinë për rajonin. Megjithatë, kur bëhet fjalë për afatet, procesi antarësimit është i bazuar në merita. Kështu që nuk ka një afat i cili të jetë i mirë. Pra, sa më shumë, sa më mirë të veprojë një vend në interes të vet me investime dhe reforma, aq më i shpejt do të jetë procesi, por po kështu mund të ndodhë edhe e anasjellta që mos zbatimi për shembull i reformave apo mos kryerja e reformave do të sjellë një ngadalësim të procesit. Metodika e modernizuar ka një qëllim të përshpejtoj procesin nëse ka vullnet që të punohet fort për shembull për çështjet e përgjithshme të shtetit të së drejtës, gjithashtu edhe të vlerave thelbësore të Bashkimit Evropian. Pra, jep mundësi krahasuar me më parë që procesi të përshpejtohet dhe për momentin më duhet të them se ndjejmë një ndryshimesh që po e përshkon Europën për shkak të situatës gjeopolitike dhe është dhe një rëndësie maksimale që këtë proces antarësimi të ashtyme të nxisim më përpara për Ballkanin Perëndimor dhe këtu e ndajmë qëndrimin sepse duam që miqtanë të jenë brenda Bashkimit Evropian. I must say first of all that the new German and French plan plani i ri to franco-german Serbia and Kosovo që u është ofruar Kosovës dhe Serbisë është mirëfilli një mundësi e shkëlqyer jo vetëm për Serbinë dhe Kosovën, por edhe për rajonin dhe Europën. Shpresoj fort që të dyja palët ta marrin seriozisht dhe që të dyja palët do të kuptojnë se ka ardhur koha që ta shohin edhe si një kontribut të rëndësishëm në tërë arkitekturën europiane të sigurisë. Nga ana tjetër, kur vjen fjala për zgjerimin, unë jam personi më i keq që mund të pyesni, por në këtë rast dua të them se pavarësisht se si do të shkojë zgjerimi, ne jemi
tashmë në një nivel tërësisht të ndryshëm bashkëpunimi me bashkimin evropian. Dhe kjo e sotmja është një prej shembujve. Ka nisma të tjera rajonale, cilat janë të rëndësishme, e po kështu ka një shtek të vazhdueshëm, samitesh, midis Ballkanit Perëndimor dhe Bashkimit Evropian, kemi Komunitetin e Ri Politik Evropian, pra që është një hapësirë dialogu, bashkëpunimi, mirëkuptimit ndërsjell dhe përpjekjesh reciproke. Kjo hapësirë është rritur e zgjeruar shumë. Natyrisht na duhet të bëjmë detyrat tona të shtëpisë në mënyrë që të hyjmë në Bashkimin Evropian. Kjo nuk do të ndryshojë dhe kjo nuk duhet të ndryshojë, sepse puna që nevojitet për të bërë antar me të drejtat plota është pikë së pari një punë që përmirëson and makes our states performancën tonë dhe e bën vendin shtetet tona demokraci funksionale në maksimum. Pra nuk na duan skonto, e nuk do të kërkojmë skonto. Së fundi, më duhet të them se procesi i Berlinit e ka dëshmuar veten se është kaq e mirë, kaq e efikas kur vjen fjala për mirëkuptimin politik, e kur vjen fjala për të forcuar ndjesinë e përgatitjes në të njëjtën hapësirë. Qoftë kjo hapësirë Bashkimi Evropian apo qoftë kjo hapësirë e mërtuar Europë. Është koha tashmë që të shtymë përpara për ta bëjmë më të qëndrueshme, më konkrete, në përpjekje për të dhënë edhe përgjigje të përbashkëta për çështje si rrjedhja e trurit, për çështje që kanë të bëjnë me paga më të mira apo çështje që kanë të bëjnë me një cilësi më të lartë jetese e kështu me radhë. Sepse Gjermania dhe vendet e mëdha të pasura të Europës do të vazhdojnë të jenë tërheqëse për njerëzit tanë, ashtu siç janë për shumë njerëz. E nuk mund ta ndryshojmë këtë duke u thënë atyre që të kthehen pas. Duhet ecim ne përpara sa më shumë të jetë mundur me ndihmën. Dhe ndjesia që unë kam është se ka një vullnet shumë të fort për të ndihmuar. Nuk mund të kërkojmë dot për më shumë se kaq. Faleminderit shumë, kancelar. Faleminderit shumë, Ursula. Më lini ta përmbyll duke thënë se kur në nënshkrua marrëveshjet ishim 4 shqiptar, 2 gjerman dhe disa të tjerë. Tani jemi 2 gjerman e 1 shqiptar. Kështu që shqiptarët duhet ta kuptojnë vërtet që ne kur më parë s'kemi qenë më mirë se sot. Natyrisht ka më mirë në të ardhmen.